Mirë se vini në kanalin tim. Sot do të analizojmë performancën e zotit Dumani gjatë vitit 2025 dhe do të shqyrtojmë arritjet, sfidat dhe ndikimin e tij në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Shqipëri. Qëndroni me ne për një analizë të plotë dhe objektive. Konteksti dhe sfidat e vitit 2025. Viti 2025 ka qenë një periudhë sfidash të mëdha, por SPAK, krimi i organizuar dhe korrupsioni kanë vazhduar të jenë probleme kryesore në vend. Në këtë kuadër, roli i kryeprokurorit ka qenë vendimar. Se Dumani ka pasur përballje sfida të rëndësishme dhe uljen e presionit qytetar për rezultate konkrete, për nevoja për bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare dhe modernizimin e strukturave të SPAK. Arritjet kryesore. Një nga arritjet kryesore më të dukshme ka qenë përmirësimi i procesit të ndjekjes së rasteve të korrupsionit të lartë, duke garantuar që disa zyrtarë të rëndësishëm publik përballeshin me drejtësi. 2. Dumani ka forcuar bashkëpunimin me organet ndërkombëtare duke rritur standardet e transparencës dhe efikasitetit. Ai ka punuar për të rritur profesionalizmin brenda SPAK duke përfshirë trajnime për prokurorët dhe përmirësimin e sistemit të menaxhimit të rasteve. Megjithatë, nuk mungojnë edhe sfida. Disa raste të komplikuara kanë përfunduar më vonë se pritshmëritë e qytetarëve. Pjesa e perceptimit mbetet një sfidë, por në disa raste rezultatet e SPAK nuk janë të dukshme sa duhet. Kritikët vënë në duke nevojën për qasje më proaktive dhe komunikim më të shpesh me media dhe qytetarët. Analizë pro dhe kundër. Pro, rritjen e numrit të çështjeve të përfunduara, bashkëpunimin ndërkombëtar, profesionalizmi i stafit dhe përshëndrimin në çështjet e korrupsionit të lartë. Kundër, vonesa në disa procese, perceptimi publik jo gjithmonë pozitiv. Analizë pro dhe kundër. Pro, rritja e numrit të çështjeve të përfunduara, bashkëpunimi ndërkombëtar, profesionalizmi i stafit dhe përshëndrimi në çështjet e korrupsionit të lartë. Kundër, vonesa në disa procese, perceptimi publik jo gjithmonë pozitiv dhe nevoja për transparencë me sfidat. Në përgjithësi, viti 2025 ka treguar se kryeprokurori Altin Dumani ka një rol kyç në forcimin e SPAK në luftën kundër korrupsionit në vend. Megjithatë, sfidat mbeten dhe përmirësimi i komunikimit është rreth. Komunikimi dhe efektiviteti do të jenë vendimtare për suksesin e mëtejshëm. Ne do të vazhdojmë të ndjekim performancën e SPAK dhe të ofrojmë analizë objektive në punën e kryeprokurorit.